Qeveria e Kosovës vjoj sot me shpërndarjen e fondeve për persona që kanë humbur vendin e punës për shkak të pandemisë së koronavirusit. Donë se vendimi ishte miratuar që në muajin mars, ekzekutivi kosovar kishte disa detyrime të pashkryera dhe në mbledhjen e sot me online, është dhënë drita jeshile për alokimin e një fondi prej 25 milion eurosh. Këto para do të shkojnë për shkryerjen e detyrimeve të prapambetura të qeverisë ndaj qytetarëve të ndara në disa kategori, si pagesa një kote mujore prej 130 eurosh për persona që mbetën pa punë për gjatë muajve prill dhe maj, apo edhe një pagesë shtesë prej 100 eurosh për një kategori të caktuar punonjësish. Shumës totale janë bashkangjitur edhe 50 milion euro të tjera për vazhdimin e mbështetjes ndaj bizneseve dhe punonjësve, duke çuar shumën totale të miratuar në mbledhjen e sotme në 95 milion euro.